Duhet ta pranojmë që kryeministri Rama ka vendosur Shqipërinë dhe shqiptarët në një pozitë shumë të vështirë, në një pozitë që nuk e meritojnë. Ju e cituat më parë Twitterin e kryeministrit Rama, kryeministri një vendi anëtar të NATO-s që akuzon një vend anëtar të NATO-s se ka marrë peng dy vende anëtare të NATO-s. Në kohën kur bëhet një mbledhje e Bashkimit Evropian dhe fill pasaj do të ketë edhe një samit të NATO-s që do diskutoj pikërisht për çështjet e sigurisë dhe kjo gjë nuk shkon. Pra e gjithë sjellja e kryeministrit, e gjithë sjellja e kryeministrit nuk shkon. Nuk shkon propozimi i tij, nuk shkon mënyra se si ai e shpreh pakënaqësinë, nuk shkon qasja që ka ndaj procesit të integrimit evropian të Shqipërisë. Dhe ka disa probleme, pra. Dhe kjo nuk është çështja a nxori kryeministri bllof opozitën, sepse kryeministri nuk ka një opozitë anti-europiane. Mendoj që në vendet e rajonit, kryeministri i dytë, ndoshta, më me fat, është kryeministri i Republikës Shqipërisë, i pari dhe i dyti, do të thënë, është kryeministri i Kosovës dhe kryeministri i Shqipërisë, që ka një klasë politike që e mbështet në mënyrë unanime procesin e integrimit evropian. Kanë një popull që e kanë aspirat dhe e ndjekin me ethe procesin e integrimit evropian, edhe pse ndonjëherë nuk e kuptojnë.